Java në vendin ton ka nisur me reshje shiu dhe dëbore në zonat malore, teksa reshjet e dëborës vijojnë me intensitet mesatar në bogë qafthore. Autoriteti rrugor shqiptar rekomandon përdoruesit e rrugës të lëvizin me shpejtësi të reduktuar, të përdorin goma dimrore, të respektojnë sinjalistikën rrugore si dhe të ndjekin udhëzimet e policisë rrugore në zonat me reshje dëbore. Reshje thot se mjetet borpastruese po punojnë për pastrimin e rrugës dhe shpërndarjen e kripës, ndërsa thekson se qarkullimi aktualisht kryhet pa probleme. Pritet që kushtet atmosferike të jenë të tilla edhe për 24 orët e ardhshme, prandaj kërkohet kujdes në lëvizje, ndërsa firmat janë porositur të qëndrojnë në gatishmëri për të mos lejuar bllokimin e segmenteve rrugore. Shqetësime në këtë orë ka pasur edhe sa i përket furnizimit me energji elektrike, ku në shumë zona ka patur shkëputje si pasojë defekteve dhe rrjeteve të amortizuara.